Skop, agjensia e parë europiane vlerësimit të kredis e miratuar nga bëqe, premton të ketë më shumë pesh në aftësine për mjërsuar të rozonës për të menagjuar krizat, me gjithë ka shqetsime për Italinë dhe Fransën dhe për ala se rezultatis gjedive holandese mund të kryoj më shumë tension. Duke u bashkuar me një grup prej 5 antarës që Banka Shëndrore Europiane përdor për të gjukuar vlerat e kolateralit të obligacionove të qeveris, Skop me bazë në Berlin mund të luaj një rol të rëndësishëm në zdo kriz të arshme të tregut financiarë. A i gjithashtu përmbush një ambicje të politikë bërzve për një lojtar vendas që nga kulmi problemeve të borgjit të blokut 15 vjetë më parë. Kër ullet masive të vlerësimit nga agjensit amerikane si S&P dhe Moody's, u fajsuan hapur për nëzitjen e trazirave. Skop thot se rënjët e sa Europiane i apin një vlerësim vendas të mënyrës se si Eurozona ka kryuar veten, pjesë arsyes pse ajo u ba agjensia e parë që rivendos vlerësimin e nivellit të investimeve të Greqis, konsideruar si fëmjaj krizës financiare. Analisti kryesori Scope, Dennis Shen, u shpreh se një nga karakteristikat dalluese është teksti tek përmirësimet e shumta në strukturën institucionale të Europës, ndërsa Eurozona është zotuar të bëjë çfarë që të duhet dhe me të së bashku borxhin për herë të parë gjatë pandemisë, ngarkesa e saj e borxhit mbetet e konsiderueshme. Italia, Franca, Spanja, Portugalia, Belgjika dhe Greqia kanë të gjitha raportet e borxhit ndaj PBB-s mbi 100%, ndërsa Çipri, Irlanda dhe Luksemburgu dhe të vetë me të antarët të zonës e euros pritet të shpenzën një pjesë më të voglë të të ardhurave të tyre të atimore për pagesat për zveqare të interesit të borgjit. Për Italin, kjo shifër parashikohet të jetë gati 10% e në vitin 2028, fushve primi i cakton Italis një perspektiv të shëndrueshme, por risë janë beten duke pasur parasysh rritjen e dopët dhe perspektivën fiskale. Êshtë gjithashtu një nga vëndet që mund të kapet nga procedura e deficitit të tepruar të, të, të bashkimit e Europian e i dopo në vitet e ashme, e cila teknikisht do ta pengon të bëshen të përdor të instrumentin e sajtë mbrojtës e transmitimit të POI për menagjimin e krizave nëse tregjet kthehen për sërinë rëmë. Bëshje e përdor vlerësimin më të mirë të disponua shumë ga agjensit e sajtë të miratuara për të përsektuar vlerën e kolateralit të një obligacioni kur banka trektare marin hua për i ti. Një sistem me tre nivellet sakton një AAA për obligacionet e vlerësuara me rreth 5% më shumë vlerë sa i klasifikuar nga BBB në BBB minus dërsa qdo gjënë në këtë është e papështashme nëse bëqeje nuk i zbutë regullatë.